Përshëndetje, shikues të nderuar dhe mirë se po takohemi në emisionin special për zgjedhjet e parakoshme në komunën e Drenasit. I ftuar tani në studion ton është kandidati nga partia Fjala për kryetar të komunës e Drenasit për zgjedhjet e 4 dhjetorit, zotëriu Vepi Berisha. Zoti Berisha, mirë se na erdhët në studion ton. Mirë se u gjetëm, përshëndetje për ju dhe të ketë teleshikuesit e Star TV-së. Fillimisht për shikuesit tanë, çfarë mund të na thoni se si e pritet vendimin e gjykatës së apelit ndaj kryetarit Nexhat Demaku, vëllezërve të tij dhe bashkëqytetarëve të tjerë? Natyrisht se edhe ne kemi pritur atë vendim me keqardhje si gjithë qytetarët e Drenasit, për shkak se ne besojmë në pafajsinë e luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës. Besojmë thellësisht se lufta e ushtrisë qytetare të Kosovës ka qenë luftë për liri, luftë për shlirimin e Kosovës dhe luftë për pavarësinë e Kosovës, dhe asesi luftë për të bërë krime ndaj një komuniteti apo ndonjë nacionaliteti të caktuar. Kështu që kjo është edhe prononcimi jon në aspektin e qëndrimit tonë zyrtare dhe si parti. Po, qka ju shtyri të konkuroni për të parin e komunës e Drenasit? Duke pas parasysh që dy mandate jam asamblest i zgjedhur në kuvendin komunal të Drenasit, në asamblin komunale të Drenasit, duke qenë se gjatë këtyre dy mandateve kam qenë tetë aktiv, kam qenë thellësisht i përkushtuar në ngritjen e problemeve dhe shqetësimeve të qytetarëve të Drenasit, ku vazhdimisht kam dalë edhe në teren, pothuajse nuk ka fshat të komunës së Drenasit ku nuk e kam vizituar, ku nuk jam njoftuar më përse afërmi me banorët e atyre lokaliteteve, atyre fshatrave, po edhe qytetit në përgjithësi. Po ashtu edhe shumë njerëz të shoqërisë civile, po edhe të ekspertë të fushave ndryshme, po gjithsesi edhe me vendimin dhe aprovimin e kryesisë së partisë, atëherë vendosa të dalë edhe unë me kandidaturën time për zgjedhjet e 4 dhjetorit si kandidat për kryetar të komunës së Drenasit për këto zgjedhje të jashtëzakonshme. Si mendoni të zgjidhni gjithë ato probleme që janë grumbulluar që 17 vite në komunën e Drenasit? E di se është tepër vështirë dhe ne do të jemi të sinqertë se është tepër vështirë për një mandat që cili është më pak se një vit të zgjidhen ato probleme të shumta që janë grumbulluar me vite me radhë. Mirë po ajo që ne besojmë dhe ne mund të arrijmë të ndryshojmë është çështja së pari të ndryshojmë vizionin e qeverisjes lokale në Drenas. Programi ynë bazohet në dy fusha dhe në dy shtylla kryesore që është transparenca dhe llogaridhënia. Dhe nëpërmjet transparencës dhe llogaridhënies ne mendojmë se do ta sjellim një vizion ndryshe ku komuna e Drenasit dhe qeverisja lokale në Drenas do të frymojnë ndryshe dhe qytetarët do ta vrenë atë momentin e parë që do të ofrohet për të marrë një shërbim në komunën e Drenasit apo ndonjë nga institucionet tjera në Drenas. Pasi që do të kemi platformë dhe strategji të posaçme dhe kemi zgjidhje për të gjitha problemet, mirë po natyrisht ne i kemi klasifikuar ato duke u bazuar edhe në kohën e shkurtër e cila është që është një mandat vetëm një vjeçar. Po. Ku kjetë parasysh buxheti që është aprovuar nga Asambleja Komunale, është një... A do të mund ky buxhet t'imbuloj gjitha ato projekte që ju do keni si është, prioritet për qytetarët tanë? Kjo është pyetje shumë e vend, për shkak se në kohën e fundit po shohim premtime të mëdha nga partitë të ndryshme. Është mirë me njoftuar edhe të gjithë qytetarët përmes mediumit juaj, se tashmë buxheti i komunës së Drenasit do më vetëm ka kaluar nga me miratimin e asamblesë komunale, është drejtuar për në Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave. Ministria e Ekonomisë dhe Financave e ka miratuar po ashtu edhe nga parlamenti projekt buxhetin e vitit të arshëm 2017 dhe kështu që sekondemi un mund të them lirisht se është e pamundur ta ndryshojmë atë buxhet. Prandaj duhet jemi shumë të sinqertë me qytetarët e Drenasit edhe t'ju tregojmë sinqerisht se ne këtë buxhet nuk mund ta ndrojmë. Ne çfarë mund të bëjmë me këtë buxhet? Mund ta bëjmë rishiqimin e buxhetit në fund të muajit qershor të vitit 2017. Dhe duke pas parasysh ndarjen e projekteve dhe shumën e parave të destinuara për projekte të caktuara në Drenas që është bërë deri më tani. Vazhdimisht udhëheqja komunale deri tani me gjithmonë ka ndarë një shumë më të madhe të parave sesa është nevojitur në nevojë ose për me kryer atë punë. Prandaj me një monitorim rigoroz të gjitha projekteve kapitale, me një mbikëqyrje adekuate, ku natyrisht se në këtë mbikëqyrje do të asistojnë edhe kompani të certifikuara dhe të specializuara për mbikëqyrjen e punimeve, ne do të arrijmë që minimumi në fundin e qershorit të muajit qershor të vitit 2017
të ridestinojmë mbi 200.000 euro në projektet të kategorive tjera në komunën e Drenasit. Po, ti kthehemi programit. Po. Çfarë përmban programi juaj? Ju thatë që janë dy shtylla kryesore, transparenca dhe llogaridhënia. Përveç kësaj, Drenasi ka potencial për zhvillim ekonomik. Po fillojmë nga zhvillimi ekonomik. Çfarë programi keni për zhvillim ekonomik? Naturisht se ne platformën tonë e kemi hartuar duke bazuar në buxhetin aktual të miratuar. Por njëkohësisht duke u fokusuar tek çështja e zhvillimit ekonomik, e cila është mjaft senzitive në komunën tonë për shkak se Drenasi mbi të gjitha ka nevojë më së shumti për punësime. Të gjithë qytetarët e dinë se komuna nuk është fabrikë të punësoj njerëz. Mirë, po komuna mundet të ofrojë infrastrukturë dhe kushte për punësimin e njerëzve. Si bëhet kjo? Bëhet duke caktu dhe emru njerëz të posaçëm dhe njerëz adekuat në krye të drejtorive komunale, në krye të gjitha dikastereve komunale, po ashtu edhe në zyren për investime me jashtë, ku do të kemi mundësi që kontakti me biznesmen ose investitor potencial në Drenas të jetë kontakt tamam profesional dhe kontakti duhur dhe të bindim ata investitorë dhe të vinë të investojnë në Drenas. Ta shtuje se është bërë retorik, po edhe unë përmeni qështjen e përshkak se ka qenë edhe mediatikisht e përfshime dhe mbulume, qështja e fabrikës e cila u ndërtuar në Podijev për konservimin e ushqimeve të ndryshme, një prodhues gjerman ku ka vendosur të investoj fillimisht në Drenas, pastaj ajo që ndodhi e kundërta përshkak se zyrtarët tonë komunal nuk ditën se si t'i ofrojnë qasje dhe si t'i qasen ati investitori potencial, si t'i ofrojnë shërbimet më të mira, karshi investitorve dhe të vi të investoj në Drenas. Dhe aq me keq, kur ndodhi kjo largim i këtij investitori për në Podijev, ndodhi në kohën më të vështirë të komunës së Drenasit në aspektin e zhvillimit ekonomik, në atë kohë kur fabrika e Feronikelit nuk ishte duke punuar dhe ne kishim nevojë pikrisht në atë kohë të hapshim vende të reja të punës dhe neve na ndodhi e kundërta. Po ashtu kemi pasur edhe rastin në vitin 2014 kur një investitor holandez ka dëshirë të bëjë të sjell projektin nga Holanda për ndriçimin publik të në Drenas dhe komuna nuk ka ofruar qasje të mirë fill dhe nuk ka arrit të bind atë investitor dhe t'i ofroj kushte, por të kundërtën edhe e ka shantazhuar. Po, tokat në ujitje, sistemi ujitjes, bujqësia është një prioritet për zhvillimin ekonomik të vendit. Si do t'i kyçni këti investimin në bujqësi ju? Natyrisht se edhe pozita gjeografike e Drenasit edhe relievi në mundësën që ne të kemi një bujqësi të zhvilluar. Aja që ka ndodhë deri me tani në aspektin e komunës si institucion në raport me fermerin, ka ndodhë një, mund të them, një ndarje totalisht paralele ku vetëm një kategori e subvencioneve i është dedikuar fermerëve. Dhe asesi nuk është marrë komuna me sjelljen e programeve tjera për fermerët tonë për të subvencionuar, sidomos në kultivimin e kulturave të reja bujqësore. Aja që është e rëndësishme të ceket. Fermeri jonë nuk është në gjendje të shpenzoj kohë dhe mund dhe para, sikur që ka shpenzuar deri me tani duke angazhuar njerëz privat për të ndërtuar një projekt, për të aplikuar në Ministrinë e Bujqësisë, për deri sa në zyrtarët komunal, në kuadrë të drejtorisë e bujqësisë i kemi të angazhuar, dhe ata punojnë sa të marrin para, dhe ata punojnë se din saksisht se si duhet të vazhdojnë me procedurat aplikimit në Ministrinë e Bujqësisë. Dhe që ka ndodhë ajo deri me tani, ka ndodhë që fermeret fatkecisht kanë shpenzu mund dhe para në institucionet tjera private për të rregulluar dokumentacion për me apliku në Ministrinë e Bujqësisë. Me qeverisjen tonë, këtë fenomen ne do të ndryshojmë totalisht dhe do të eliminojmë këtë pengesë për fermerët tonë. Ne kuptojmë se jo çdo fermer ka aftësi që të merret me plotësimin dhe formularëve dhe dokumentacioneve të ndryshme, prandaj do t'i ofrojmë përkraje dhe asistencë këtë aspekt. Ma se pari ne do t'i angazhojmë punëtorët tonë në kuadrë të dikasterit të drejtorisë, bujqësisë dhe zhvillimit rural, ku do t'i ofrojmë përkraje dhe qasje qysh nga fillimi aplikimit për se cilin grand kuadrë të Ministrisë së Bujqësisë dhe do t'i bëjmë një koordinim të fundit qeveritar të aspektin e bujqësisë me atë komunal. I përmendet dikasterët e drejtorëve, administrata në përgjithësi, në qoftë se ju me 50 orë shpalli fitues dhe jeni kryetar i komunës së Drenasit, këta drejtorë aktual që janë tani për tani në pozitat të cilat janë,
A do t'jen prap apo do t'ket staf profesional tjetër që do t'jet i emruar Po, nga ju? natyrisht se secili kryetar apo secila qeverisje e re që ndrohet, jo vetëm në Drenas, po kudo edhe në botë, bëhet edhe riformatimi i qeverisjes komunale. Kur them këtë riformatimin e qeverisjes komunale, bëhet edhe ndrimi i drejtarëve, për shkak se drejtarët janë këshilltarët ose punëtorët më të afërt me kryetarin dhe ata njëkohësisht e paraqesin edhe ekipën e kryetarit të komunës së Drenasit. Prandaj, deri më tani ne kemi pas shpërputhje të mëdha, kam cekë edhe në debate të tjera që kemi drejtor që ndoshta nuk e ka as përgatitjen e përafërt në profesionale, përderisa ajo ushtron atë veprimtari në kuadrin të një drejtorie. Ne do të mbrojmë drejtor të cilët janë profesional, edhe do të jenë pavarur politikisht. Për shkak se nëse është një drejtor i pavarur politikisht, ai ka mundësinë edhe marrë vendime më lehtë. Përndryshe, nëse caktojmë militant në krye të një drejtorie Dikasteri. ose dikasteri komunal, i cili nuk është i përgatitur për atë lëmi, i cili nuk ka profesionalitetin dhe eksperiencën e duhur se si duhet të qasë të punës, atëherë ai vetëm do të jetë vegël e punëtorëve të tjerë dhe gjithçka që i servojnë punëtorët e tjerë nga komuna ai do të shfaqet në tavolinën e tij të punës, dhe asesi idetë e veta, dhe asesi programin e vet, se si duhet të ecë përpara zhvillimi në atë drejtori ku ai emërohet. Diçka tjetër për ka zhvillimi ekonomik në programin tuaj keni apo kalojmë te Të tema tjera? zhvillimi ekonomik është e rëndësishme të cekim vetëm edhe një fakt, për shkak se ajo që deri më tani është ofruar nga komuna, nga udhëheqja e tanishme komunale Karshi, bashkëadhëtarëve, të cilët kanë shpesh herë edhe vazhdimsi kanë shpreh gatishmërinë e tyre të investojnë në Drenas. Për shkak se me të vërtetë ata e dojnë vendin, e dojnë vendin tonë, edhe pse fatkeqësisht ose për arsye tjera jetojnë në një vend tjetër. Mirë po, vazhdimësi, ata kanë shprej ga dishmërinë e tyre me investu në Drenas, mirë po nuk e ju ka ofru një qasje adekuate, nuk ju ka ofru një program se si duhet të vazhdoj më tutje, po për kundra zi, gjithmonë është parë me një sy të keqë, investitorët nga jashtë, e aq më tepër kur ka qenë në pyetje një bashkëadhëtar dhe fatkeqësisht në këtë drejtim na kanë munguar dhe investimet potenciale. Dhe ne do të emërojmë njerëz të cilët me të vërtetë janë të afërt me bashkëadhëtarët tonë, që kanë lidhje me biznesmenët tonë shqiptarë të cilët kanë arritur të kenë një biznese shumë profitabile dhe shumë si më të thonë, suksesshme në aspektin e të bërit biznes në vende tjera, dhe do të jemi të përkushtuar që së paku se cili nga ta të vijë dhe të investojë diçka në Drenas, për shkak se Drenasi ka nevojë për investimet e tyre dhe ne do t'i ofrojmë këtë mundësi. Po. Në sferën e arsimit, çfarë përmban programi juaj? Në sferin e arsimit, natyrisht se i kemi identifiku gjitha pikat të cilat janë urgjente të trajtohen, për shkak se e cika dhe në fillim është një mandat një vjeçar dhe duhet një trajtim emergjent të disa rasteve. Në sferën e arsimit, ne do të për herë të parë 17 vite mbas lufte do të fillojmë me kontrolla sistematike të shëndetësore për të gjithë nxënësit fillor të shkollave në komunën e Drenasit. Praktikë kjo që fatkeqësisht ka munguar tër këto vite pas lufte. Për shkak se ne jemi evident edhe të gjitha dhe raportet në nivel vendi, po konstatojnë se kemi probleme të fëmijëve të cilët edhe as prindërit nganjëherë nuk po mund t'i vërejnë, probleme shëndetësore dhe ne nëpërmjet këtyre kontrollave sistematike e synojmë të arrijmë qëllimin tonë që të kemi një shëndet sa më të mirë dhe një jetë sa më të shëndetshme për nxënësit e shkollimit tonë fillor, për shkak se kjo kategori e nxënësve është më e ndjeshme për edhe në aspektin e imunitetit shëndetësor. Pikë tjetër që është më rëndësi në aspektin e arsimit gjatë periudhës së pushimeve verore, ne do të urdhërojmë inspektoriatin sanitar në kuadër të nivelit të komunës që të dalë dhe të inspektojë të gjitha shkollat në komunës së Drenasit dhe në qysh në muajin ka mesi muajit korrekt të vi me një raport mbi gjetjet që e mba dhe të dalim me konstatime se a kemi mundësi me vazhdu mësimin me nxënësit tonë në ato shkolla, apo ka probleme se zakonisht kemi vrejt problemet e shumë të në aspektin e njëjeve sanitare, të cilat mund paraqesin edhe një burim të rëzikit për kërsi, ose janë kërsnim për jetën dhe shëndetin e femijeve se mund të marrin ndonjë infekcion apo sindrom
tjetër të smundjeve. Dhe pika tjetër që është shumë e rëndësishme, për herë të parë do të kemi një kalendar të punëve të ndërimit në aspektin e shkollave. Nuk do të ketë më punë të kryera të shkollave, renovime ose të ngjashme, siç na ka ndodhur në vitin 2015, kur tri shkolla nuk kanë filluar me një shtator për shkak se kompanitë të cilat e kanë marrë tenderin me punuat punë, kanë pas për të kryer punë në Prishtinë dhe Gjetiu dhe e kanë lënë nxënësit tonë një muaj ditë pa mësim, dhe ata që janë pedagog e dinë se sa vështirë është të kompenzohet një orë e humbur. Prandaj ne do t'i organizojmë që gjitha punimet në renovimin e shkollave të kryhet gjatë periudhës së verës kur fëmijët tonë janë në pushim veror. Pikë tjetër që është me rëndësi në arsimin për arsimin në Drenas është çështja se ne kemi nevojë të arrisim sigurinë për shkolla, dhe siguria në për shkolla deri më tani nuk është rrit dhe e kanë vrejt defekti kryesor ka qenë. Si do ta bëni këtë? E kanë vrejt se defekti kryesor ka qenë mos përfshirja mekanizmave kyç në aspektin e rolit të rreth ngritjes së sigurisë në shkolla. Si do ta bëjmë këtë? Do ta bëjmë natyrisht përmes takimeve të rregullta, ku do të jetë involvuar Këshilli i Prindve, për shkak se ata i kanë fëmijët aty duke mësuar. Dhe ata mbi të gjitha kanë nevojë të rrisin sigurinë për fëmijët e tyre. Po. Pastaj Këshilli i shkollës me krye me pedagogët dhe drejtorin, dhe do të jetë të involvuar edhe policia në Drenas, një ose dy përfaqësues nga policia, si dhe do të jenë në takim patjetër ose drejtori i arsimit ose dikush nga varësit e tij në drejtorinë e arsimit. Dhe nëpërmjet takimeve të rregullta do të trajtojnë të gjitha problemet dhe pastaj do të marrin masa në adresimin atyre problemeve. Do të organizojmë në aspektin e arsimit në Drenas, do të organizojmë dhe mirë organizojmë edhe byfet në për shkollat e Drenasit. Oh. Ne vetëm kemi filluar me disa byfe, me organizimin e disa byfeve në për shkolla, dhe ne do të këtë praktikë të mirë do të shpërndojmë edhe në shkolla tjera, por pashtu do të kemi kujdes dhe do të monitorojmë bugjetin e pavarë të shkollave. Si që dini, në bazë ligjit të arsimit, tashme se cila shkollë në nivel komunal e ka një bugjet e pavarur, edhe ne kemi vrejt gjatë praktikës se deri tanishme se një drejtor kemi pasi ka qeni angazhuar, ka ndërtuar diçka me atë bugjet, i ka renovuar ose i ka gëlqeros hapsirat mbrenda për mbrenda shkollës, ndërsa kemi vrejt të disa drejtor tjerë që fare nuk kanë punuar asgjë, edhe pse e kanë pas një bugjet të pavarur të këtyre shkollave. Dhe ne do të kërkojmë raport për këtë. Zoti Berisha i përmendet të byfet në disa shkolla më tani më janë të hapura këto byfe, por a do të merrni një shembull të komunës së Prishtinës ku nga buxheti i komunës ndahet një pjesë për të ushqyer fëmijët e nxënësit? Natyrisht, a do të jetë kjo natyrisht nëpërmjet organizimit të byfeve. Ne do të kemi qasje tek të gjithë nxënësit dhe do të kemi një kontrollim të aspektit të shpërndarjes së kifleve dhe këtë mund ta bëjmë pa problem. Natyrisht se buxheti ka mundësi të ndahet një sasi, një sasi të hollave, mirë po tash nuk e di për shkak të evidencës se duhet të kemi një evidencë të sakt të fëmijëve dhe të cilët janë në shkollimin fillor, dhe atëherë do të marrim masa dhe do të zbatojmë edhe këtë çështje. Çështja e mesimdhënësve ka qenë një problem që është diskutuar në shumë bledhje të asamblesë komunale. Janë të kualifikuar, nuk janë të kualifikuar, kanë diploma, janë me diploma falso. Si dhe ta zhjidhni këtë problem? Natyrisht se ne nuk mund të trashëgojmë një punë të keqe të askujt tjetër, përpos ne trashëgojmë punën tonë. Dhe se cili që ka qenë para neve në pushtet, do t'jap llogarinë e tij në aspektin e tij profesional për punën e tij që ka bërë, qoftë mirë apo të keqe. Ajo që kemi menduar që ne të kërkojmë, qysh në ullin në ditën e parë të punës në sekretar i komunës së Drenasit, është çështja që të kërkojmë një auditim të pavarur nga zyra auditorit të përgjithshëm në nivel vendi. Për shkak se jo vetëm çështja arsimit, që ka shku me shumë probleme në aspektin edhe ligjor, pa edhe në aspektin profesional, por edhe në aspektin tjetër që është çështja e disa projekteve të mëdha, për shembull kemi infrastrukturë, e kemi për shembull çështjen e stacionit të autobuseve që ka kaluar në shumë procedura dhe ka pas paqartësi të mëdha juridike. Dhe ne do të kërkojmë një tretman dhe një raport zyrtar dhe një auditim zyrtar nga zyra auditorit përgjithshëm dhe
ai do dalë me një opinion të ti publik, profesional natyresht, se cilat shkelje janë bërë dhe konform atyre ati raportit, ne do të marim masat dhe për adresimin e problemeve. Natyresht, gjithmonë si pas rrugës ligjore. Për shkak se tashmë e falë zotit edhe infrastruktura ligjore është në përse cilën aspekt. Po ashtu e çështje tjetër që do të kërkojmë se këndemi për të audituar, është çështja e lagjes së dëshmorëve në Poklek ose dhe drenasi i ri, ku fatkeqësisht ende sot e kësaj dite nuk e dim se sa para sakt janë investuar, nuk e dim se çka është përfunduar ose cili projekt ka përfunduar saktësisht dhe nuk e dim se çka duhet të bëhem më tutje. Dhe gjitha këto probleme ne do të dalim me një raport zyrtar që do të na vijë nga zyra auditorit përgjithshëm dhe pastaj do të marrim masat konform atij raporti. E përmendet projektet që do të investoni në arsim. Infrastruktura është punuar, kanë mbetur shumë për punë për të bërë, popullata nuk është e kënaqur me ato punime. Ju, në qovë se do jeni në krye të kuvendit të komunës të Drenasit, qëfar prioritetit do të keni? Si përfaqësisht e theksova dhe më herët. Ne nuk është që si komune Drenasit që s'kemi pas bugjet. Ne kemi pas një bugjet i cili është dediku për projektet e caktuara. Por problemi ka qenë të mbikëqyrja atyre projekteve, problemi ka qenë të kontroli sistematik e atyre projekteve nga punojnësit komunal, konkretisht nga drejtorit për kase, ose në këtë rast që është për shembull në aspektin e drejtorisë urbanizmit, dhe natyrisht edhe komuna e Drenasit ka dhënë edhe mjete për një kompani e cila është profesionale, e cila kishte me qenë si një opinion i pavarur në aspektin e vlerësimit të punës së kryer. Dhe ne në këtë aspekt kemi menduar të ofrojmë një zgjidhje edhe më praktike dhe më të lehtë. Sigurisht që momentin e parë që do të na jepet mundësia, ne do të ridraftojmë rregullore mbi organizimin e lagjeve dhe fshatrave dhe vendeve ndërurbane dhe urbane. Kjo rregullore jau jep të drejtën përfaqësuesve të lagjeve ose të fshatrave që të bëjnë edhe propozimin e projekteve karshi domthonë nevojave të atij lokaliteti. Por njëkohësisht do të kenë edhe një mendim këshillëdhënës në aspektin e punimeve. Po bie llafi ose fjala. Është çështja e pranimit të punimeve. Nuk do të bëhet pranimi i punimeve siç është bërë deri më tani nga zyra, pa dalë me verifikuar në terren se a janë përfunduaj projekt ashtu si duhet, por do të dalë. Me një fjalë, organi mbikëqyrës do të jetë profesionalist. Organi mbikëqyrës do të jetë profesionalist dhe njëri do të jetë nga komuna, tjetri do të jetë një organ i pavarur i cili do të jetë i kontraktuar nga komuna. Dhe e dyta, natyrisht se edhe unë si kryetar do të jem në terren dhe në bazë të forcave të mia dhe kohës dhe agendës do të mundohem që me bashkarisht edhe me përfaqësues të lagjeve të jem kontakt dhe të pyes se janë të kënaqur me cilësinë e atij projekti apo jo. Po. Në aspektin e shëndetësisë, çfarë programi? Çfarë do ju ofroni qytetarëve? Shëndetësia është sfidë në veti, është e vërtet dhe kërkon një adresim të shumë çështjeve të cilat janë më rëndësi. Ne gjatë këtyre viteve kemi identifikuar disa nevoja emergjente. Ajo cila është si ma urgjente është evitimi i radhëve të gjata tek laboratori, tek vendi ku bën analizat të gjakut. Ne kemi vrejtë dyndje të njerëzve ose radhë të gjata të njerëzve, sidomos në mëngjeset e hershme. Dhe ne kemi para pa që në përmjet një sistemi elektronik të numrave të arrim të koordinojmë punën aty dhe të vazhdojmë me shërbime ma eficiente dhe ma të shpeta vetëm për qëllimin të ikim radhave të gjata. Çështja tjetër që është në shëndetësi është se na mungon në aspektin e në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në Dr. Hafiz Shala në Drenas, na mungojnë disa aspekte të infrastrukturës. Për shembull, kemi rastin e shërbimit të ginekologjisë, i cili është i vendosur në katin e tretë të qendrës kryesore të mjekësisë familjare dhe atje marrin domon tretmanin shëndetësor nënat Leona dhe shtatzënat dhe përkundrazi nuk kemi fare ashensor. Dhe të gjitha ato nënat të cilat marrin shërbimin atje duhet të ngjiten shkallëve përpjetë që janë mbukur shkallë të mëdha dhe të gjata. Dhe ne kemi menduar për këtë që gjatë rishikimit të buxhetit në qershor të vitit 2017,
të dalim me një mundësi dhe të dajmë donacione dhe të ndajmë mjetet që të riaftësojmë ashensorin i cili fatmirësisht ndodhet vendi i ashensorit, ndodhet një pjesë të mjetëve të ashensorit, mirë po nuk është funksional. Dhe atë ashensor do të lëmë në shfrytëzim vetëm për këtë kategori të pacientëve. Pastaj, kemi nevojë për ngritjen e mirëmbajtjes, kemi në brenda për brenda hapësirave të shtëpisë së shëndetit në Drenas, sidomos të njëjtë sanitare në katin e parë. Edhe pse vazhdimisht jemi mundu gjatë konsultave me punëtorë shëndetësor që të adresojmë këtë problem ashtu si duhet. Çështja tjetër ka qenë që deri më tani 4 herë i është renovuar ose i është ndërtuar kulmi ose qatia e qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Dhe apet nuk e kanë punu ashtu si duhet. Dhe tash, se fundmi kemi problemet edhe me ulluqet e këti kulmi dhe si pasojë gjithë kësaj kemi edhe lakshtinë disa dhoma. Kemi edhe lakshtinë disa dhoma, mirë po për fatmirë tash se fundi janë gëlqëros. Pastaj çështja tjetër është një mirë menaxhim që neve na vyn, brenda për brenda shtëpisë së shëndetit në Drenas, ku do të ofrojmë shërbime shëndetësore të rregullta vetëm për qytetarët e Drenasit. Çka po duam të them me këtë? Po duam të them se neve na kanë ndodhur për shembull gjatë periudhës së mëhershme dy herë na kanë jetë qytetarët tonë pa mundësi me bën fotografimin me rentgen, sepse na kanë harxhuar filmat. Pse janë harxhuar për shkak se ne i kemi shërbyer qytetarëve të komunave tjera, për shembull Skënderajt, Malisheves dhe Lipjanit, të cilët kanë ardhur dhe kanë marrë shërbime shëndetësore në Drenas. Ne do t'i ofrojmë shërbime shëndetësore vetëm për rastet emergjente, për shkak se ne nuk guxojmë t'i lëmë qytetarët tanë që të mos të marrin një tretman shëndetësor nga buxheti jon, edhe t'i ofrojmë një shërbim shëndetësor një qytetari tjetër. Dhe ne do të arrijmë të bëjmë një mirë menaxhim të listës esenciale të banorëve. Ne jemi të vetëdijshëm se Kosova ende nuk e ka të miratuar ligjin mbi sigurimet shëndetësore. Dhe përderisa nuk e ka të implementuar, për shkak se të aprovuar e ka dhe të miratuar. Dhe sekondemi ne e dim se sistemi ynë aktual shëndetësor nuk mund të siguroj tretman të mjekësori cili ka një qmim të jetë e lartë, mirë po të paktën të sigurojmë ato gjërat esencialet që na vijnë për shëndetësi. Po ashtu do të fokusohemi të koordinojmë qendrën kryesore të mjekësisë familjare edhe me shtëpinë me qendrën e mjekësisë familjare në Komaran. Për shkak se të jemi të sinqertë, pothuajse një pjesë e madhe pacientave të cilët kërkojnë një tretman në Komaran, në pjesën e fshatrave që janë andej ka Komarani, detyrohen me marr rrugën me kilometra larg për të ardhur në shtëpinë e shëndetit në Drenas për të marrë një tretman. Dhe natyrisht ne do të jemi të fokusuar që brenda këtij mandati, sado që është i shkurtër, të ofrojmë një tretman dhe një ngritje të mirë menaxhimit dhe eficiencë në shërbimet shëndetësore edhe në Komaran për shkak se është një lokalitet. A mendoni që të jetë 24 orë apo si do të jetë ajo? E mira të mirës është që ajo qendër të jetë me një kujdestari 24 orëshe. Për shkak se është edhe autostrada, për shkak se jemi sinqer, aksidente në komunikacion. Është plotësisht e vërtetë, po problemi kryesor që është aty është çështja e lokalit. Ne un personalisht nuk kam pajtuar me qeverisën aktuale kur domoni shumë e cila ishte ndarë dhe dedikuar për renovim dhe ndërtimin e një aneksi në qendrën e mjekësisë familjare në Komaran, e kanë hjek nga buxheti dhe ja kanë dedikuar dikun tjetër. Gjoja se në të ardhmen në afërt do të ndërtohet një shtëpi e shëndetit ose një qendër e re mjekësore qysh nga fillimi. E mirat mirësisht të ndërtohet, mirë po atëherë ku do t'i lëmë qytetarët të marrin shërbimet shëndetësore përderisa ne kemi bukur larg një distancë dhe siç e dini aksidentet kërkojnë një tretman urgjent dhe emergjent. Po. Zhvillimin ekonomik e përmendet, infrastrukturën, arsimin, shëndetësinë, por çfarë do të bëni për kulturën, rinin e sportin? Për herë të parë se kemi diskutuar këtë çështje deri në detaje me ekipën time që e kemi bën programin dhe platformën tonë zgjedhore për kandidaturën time për të parën e komunës së Drenasit. Për herë të parë 17 vite mas lufte, ne do të ofrojmë atë për rinin atë që nuk e kanë ofruar të tjerët. Para mendoni, ishim këto ditë ishim edhe në për vizitë në Këshillin e Veprimit Rinor lokal.
dhe gjitha ata të ri nuk kanë asnjë vend, asnjë zyre të vetme ku të tubohen, ku të diskutojnë, të zhvillojnë debate të ndryshme, të diskutojnë mbi idetë të tyre, edhe për jetën e tyre, qoftë edhe si nxënës po në të ardhmen si student. Po zoti Berisha, Qendra Rinis ka qenë në këtë ndërtuar, dedikuar për ta. Tani për tani objekti i komunës së Vjetër është një objekt i zbrazët që mund të ketë. Pikërisht për këtë po them, edhe këtë kemi menduar që ne për herë të parë të formojmë kandin e të rinjëve që do të jetë në ish sallën e mëshme të kuvendit, në objektin e vjetër të kuvendit të komunës së Drenasit. Përderisa ne do të fillojmë procedura të tjera ligjore të shohim se ku janë problemet në aspektin e objektit të qendrës rinore i cili tashmë përdoret për tjetër çështje. Dhe përderisa duhet një tretman urgjent, ne do të ofrojmë hapësirat e ish sallës së kuvendit, po ashtu edhe një sallë tjetër e cila është sallë ovale dhe do të jetë i titulluar këndi i të rinjëve të Drenasit dhe aty do të jenë KVRL-ja, po do të jenë edhe shoqata dhe OJQ-të tjera me karakter rinor. Dhe si të tilla ato do të shfrytëzojnë gjitha ato hapësira për çështje rinore të ndryshme dhe për çështje të organizimeve të ndryshme me për manifestime të ndryshme në aspektin rinor. Kultura. Në aspektin e kulturës, natyrisht se kemi pas probleme në të kaluarën, sidomos në koordinimin e buxhetit dhe në koordinimin e organizimeve. Juve që dinin që revista folklorit Borimor Drenasi mbahet çdo 4 vite. Mbahet çdo 4 vite, mirë po nuk e ka karakterin dhe vlerën që ka pas dikur. Dhe atëherë duhet të fokusohemi pse nuk e ka këtë epitet që ka pas dikur, ku fare mirë dihet që është emituar edhe drejt për drejtë nga televizioni publik i Kosovës dhe televizionet tjera, për shkak se ka qenë njëra dhe eventet dhe manifestimet më cilësore, më folklorike në nivel të vendit, ku kanë ardhur shumë ansamble dhe grupe të ndryshme nga mbar trojet shqiptare. Ne natyrisht se do të ofrojmë një përkraje për drejtorinë e kulturës dhe rinisë dhe sportit. Ne kemi vrejtë se mas se pari drejtorisë dhe kulturës dhe rinisë dhe sportit i vynë punëtor, përshkak se nuk ka punëtor në përmbushen e programit të tyre të punës në organizimet të ndryshme. Dhe prandaj, kur mungojnë edhe resurset, edhe humane, por edhe infrastrukturore, atëherë edhe programet edhe manifestimet nuk mund të organizohen në mënyrën më të mirë të duhur. Natyrisht se kemi menduar për këtë çështje dhe ne do t'i ofrojmë hapësirë të gjithë artistëve të rinj, të gjithë njerëzve të cilët me të vërtetë janë profesionista asaj fushe dhe do t'i ofrojmë edhe mbështetje financiare në aspektin e ndarjes së buxhetit për shkak se nëse shifni ndarjet buxhetore që i bën komuna e Drenasit, domthonë nga 13.140.239 euro sa janë në total, 70% e ati buxheti shkon për paga dhe meditje. Pastaj te pjesa investime e kapitale, shumica për tyre dedikohen për projekte që janë kryesisht asfalt, ujësjellës, kanalizim. Domthonë përgjithsi këto tre projekte. Për herë të parë, në asamblen komunale kam kërku unë që të bëjmë një plan, të bëjmë një program, të ndërtojmë një muzej të Kosovës. Personalisht jam ndihë keq kur kanë ardhë vizitorë të ndryshëm nga vendet e jashtme dhe na kanë vizitu në Esi Drenas dhe qytetarët e këti vendi ku kemi diskutuar për çështje të ndryshme, sidomos në aspektin e luftës së fundit. Dhe kur kemi diskutuar për të gjitha hjekat tona, si popull dhe si qytetarë të Drenasit, ata janë një keq kur nuk kam pa asgjë nga e kaluara jone e jone të pakten si komunë që kemi trashëgu, qoftë një guri të shtëpive tona që kanë qenë të para luftës ose diçka që e karakterizon trashëgimin ton edhe kulturore. Po, kemi shumë klube futbolistike. Si do të tash përndarni atë buxhet? Do të shkon buxheti siç është ndarë tani shkelëshkë apo për klubet më të mëdha, siç është Frenikeli që është edhe krenaria jonë, por megjithatë edhe klube të tjera nuk duhet ta anashkaluan. Për të sqaruar këtë çështjen e klubeve është mirë në pika të shkurtë të sqaroj çështjen e ndarjes së buxhetit. Po. Me qëllim që vestini pak më shkurt shumë shkurt.
Kur ndahet buxheti, ne pranojmë një rregullore nga Ministria e Ekonomisë dhe Financave dhe i caktojmë kufit buxhetor që komuna mund të shpenzojë ato para në një kategori të caktuar. Dhe ne kemi menduar se të ofrojmë zgjidhje për shkak se s'kemi nevojë të rëndojmë çështjen e kategorisë së subvencioneve që është rënduar deri më tani, ku gjitha subvencionet kanë shkuar shumica për në aspektin e sportit edhe në aspektin e drejtorisë së bujqësisë. Dhe ne një pjesë të shpenzimeve që do t'i bëjnë klubet, do të shikojmë mundësinë edhe juridike edhe ligjore dhe t'i futum në kategorinë e mallrave shërbimeve në kuadër të drejtorisë së kulturës. Për shkak se deri më tani kemi pa vetëm një pjesë e subvencionit që është ndarë nga komuna, ja u kanë dhënë ato para dhe pastaj ka përfunduar me aq në lidhje me subvencionimin e klubeve. Natyrisht është për të cekë se për herë të parë me ordin time të qeverisë të komunës së Drenasit do t'i subvencionojmë dhe do të ndërtojmë një rregullore mbi subvencionimin e klubeve. Si do ta bëjmë këtë rregullore? Do ta bëjmë për shkak se nuk mundet një klub i cili ndodhet në Super League edhe një klub i cili ndodhet në ligën e parë të subvencionohet njëjtë. Mirë po, ne do të bëjmë atë rregullore dhe do të caktojmë se në cilat pozita në tabelë, domthonë do të kenë këtë shumë të subvencionimit dhe nëse është në ligën e parë do të kenë këtë shumë të subvencionimit dhe për secilin kategori veç do të kemi një klasifikim mirëfillt për me qëllimin më të mirë dhe më të vetë kryesor që edhe asamblesë të kenë më lehtë kur vije puna të marrin vendim për ndarjen e subvencioneve. Po. Zoti Berisha, a do të mendoni se në këtë zgjedhje do të fitoni pa bola tash? Unë mendoj që secili kandidat që hin garës për të fituar. Dhe natyrisht se gara ime është e fokusuar që të bëj garën time më të mirën dhe të jap atë që është më e mira për qytetarët e Drenasit dhe t'i ofroj programin tim dhe platformën time, ndërsa qytetarët e Drenasit e vlerësojnë ata me 4 dhjetorë se çfarë ka qenë platforma ime deri tanishme. Natyrisht se duke pas parasysh zhvillimet e shumta politike që ndodhen në Drenas brenda kësaj kohe, Mendoj që kësaj radhe do të kemi balotazh dhe balotazhi do të sjellë me kë, me kë do të jetë balotazhi. Nuk e di për shkak se balotazhi është e pamundur të definohet se kush do të jetë i pari dhe kush do të jetë i dyti, për shkak se ju e dini se balotazh mundet me një përqindje shumë të vogël të lund rolin e të parit, të ndroj rolin e të parit me të dytin i cili do të garojë matutje. Mirë po, ajo që e di është se Drenasi dhe qytetarët e saj e ti, do mënë si qytet mund nga zemra Drenicës i cili fatë këtë si është që 17 vite i ka mungu investimet e jashtë me i ka mungu shumë gjera sidomos në aspektin e qeverisës lokale, kësaj radhe po frimon për ndryshime dhe mbesoj që ndryshime do të vërtetuar me 4 dhjetor. Po, dhe cili është interesimi qytetarëve për këto zgjedhje? Një pjesë është që të danë në zgjedhje, një pjesë jo, janë të zhgënyer, si me ndoni, si eshin ju interesimin e qytetarëve? Duke pas parasysh që 17 vite mas lufte, rregullisht është përkra partia më e madhe në pushtet, është përkra bënë shumë në Drenas. Duke pa që gjitha investimet të cilat kanë mund të investohen në Drenas, për shkak se kanë pas në domon edhe qeverisën lokale, edhe qeverisën në përgjithësi në nivel të Kosovës, në menaxhimin e Partisë Demokratike, mirë po që nuk është bërë deri më tani, domon ajo që duhet të bëhet për qytetarët e Drenasit, duke pas që zhgënjimi i madh ka ardhur domon pikërisht në këtë kohë për shkak të mos emrimit kandidaturave të duhura, unë mendoj se kjo do të sjellë reflektimin. Natyrisht se i bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Drenasit që me 4 dhjetor të dalin në zgjedhje, për shkak se është obligim qytetar që ata të zgjedhin të parin e tyre të komunës, është obligim qytetar që të reflektojnë karshi situatës së krijuar dhe për fat mirë që të gjithë kandidatët që jemi në garë, jemi të këtij vendi dhe të gjithë besoj që njihemi mes veti dhe qytetarët e dinë sakt se kush jemi ne, e dinë se a kemi të kaluar kriminale, e dinë si jemi pasuru, e dinë se çfarë shkollimi kemi përfundu, e dinë sakt edhe çfarë shkollimi cilësor kemi mbaru, dhe prandaj besoj që kanë shumë të lehtë të vendosin për kandidatin adekuat se cilin do ta votojnë, pa marë parasysh se kush nga vije ose kush i cilës parti i përket, mendoj se kësaj radhe është mirë të fokusohet gara të kandidati për shkak se kandidati është ai i cili do t'a udhëheqë komunën e jo partia. Po, krejt për fund,
mesazhi porosia ju e that në pika të shkurtra, por ndoshta ju ka mbetur edhe diç për të thënë. Mesazhi im final edhe përfundimtar për këto zgjedhje të jashtëzakonshme është që e i thras të gjithë qytetarët, por edhe partitë politike që të kontribuojmë këtij procesi zgjedhor, të zgjedhjeve të jashtëzakonshme që të kalojë ashtu si është më së miri, pa eksese dhe pa probleme dhe pa manipulime të votave, ashtu siç na ka ndodhur deri më tash, që në vazhdimësi kemi pas probleme me manipulimin e votave. 270 persona janë në akt komisioner, 270 komisioner janë akuzuar dhe janë dënuar. Prandaj, duke pas parasysh këtë numër të madh, unë i thras të gjithë qytetarët të vullnetit të mirë dhe të gjithë ata komisionerë që të cilët tashmë janë nominuar dhe certifikuar nga KQZ-ja, mos të bëjnë drenasin me njollë të zezë për shkak se nuk ka nevojë. Nuk ka nevojë për askënd. Personalisht jam i pari i cili nuk i dëshiroj asnjë votë të vjedhur, dëshiroj të evidentoj dhe të marr dhe vullnetin vetëm atyre që dëshirojnë të më votojnë dhe asesi nuk dëshiroj një votë askujt tjetër, prandaj është e rëndësishme për neve të kemi një proces të mirëfillë zgjedhor i cili do të reflektoj edhe në mbar Kosovën, për shkak se e tër Kosova i ka syt, ka drenasi, për shkak se dihet se vetëm komuna jonë shkon në zgjedhje. Faleminderit shumë zoti Berisha për kohën të gjetë dhe shpalosat programin tuaj për qytetarët, për elektoratin. Ju dëshirojmë shumë suksese në këto zgjedhje. Shikues të nderuar, është ky fundi i emisionit special për zgjedhjet e parakoshme në komunën e Drenasit, ku i ftuar në këtë emision ishte kandidati për kryetar nga partia Fjala, zotëriu Vebi Berisha. Ju dëshirojmë që të kaloni qaste sa më të mira në vazhdim të programeve tona.